Përmendi dy gjëra në tek në fjalën e vet presidenti. Së pari për katër komunat. Se është një gjë, tash ne nuk mund ta ndajmë nga konteksti dhe aktualiteti që ka. Ato thanë ne caktuam pa. Që ti administrojnë ata apo ti jenë tonat. Tonat. E diun. E tha më shqip tash un po bëj për këtim të drejtë për drejtësin. Dhe e dyta, nëse ju kujtohet, në fjalimin e saj përmendi Finlandën. Dhe këtu duhet vim pe drafti i kryeministrit Trump. Se drafti i kryeministrit Trump. Irlandën. Po, Irlandën, po, edhe financën. Bën fjalë për pakicat indigene në Portugali, bile po të lexosh dje, në faqen zyrtare të këshillit Atlantikut, ke të deskriptuar draftin Rama i cili nuk ka qarkulluar në Shqipëri. Dhe që është një dakordësi si pas kryeministrit, midis Francës dhe Gjermanisë. Dhe ja, ashtu siç është trajtuar në kushtetutën se në kushtetutën e Portugalisë, Finlandës, Suedisë, edhe raste tjera të këtyre vendeve nordike, aty bëhet fjalë për pakica të cilat gëzojnë atribute të autonomisë kulturore, po jo autonomisë juridike. Ja, pra, ja, më kot po e them këtë gjë. Prandaj kam marrë të autonomisë kulturore, të çështjeve sociale, të gjuhës, edhe vetë menaxhim financiar. Dhe kjo është, dhe këtu është momenti besoj, dhe mesajë besoj edhe për politikanët e Kosovës, ky është që këmbgulja që ka pas një pjesë e mirë e perëndimit ndaj kryeministrit Kurti për një projekt të tij, për një draft të tij, pra, është kjo është çështja dhe ai mbani mend zgjodhi draftin kroat ose sa kemi një variant. Dhe ky është një problem. Mesazhi që dha, ju duhet ta zgjidhni në Suazën e të funksionuarit si një republikë që trajton pakicat ashtu si pas standardeve me të njëjtën. Unë po i deskriptoj në mënyrën time, por mesazhi ky është sepse e tha në mënyrë të posaçme. Ai erdhi për veri unë këto.